Sinjali i televizionit Korça kanë mbërritur dhe në bashkinë e Kolonjës. Banorët e Ersekës kanë përshëndetur të investim të radiotelevizionit shqiptar dhe kanë mirëpritur transmetimin dhe në zonën e tyre. Tashmë ata do të kenë mundësi të ndjekin programacionet e televizionit Korça në cilësinë më të lartë të zërit dhe figurës. Kishte disa vite që mungonte sinjali i televizionit Korça në qytetin e Ersekës. Tashmë për disa ditësh ky sinjal nuk mungon më. Kjo është diçka shumë e mirë për qytetin e Ersekës, pasi nëse marrim vetëm një aspekt të kësaj gjëje, është fakti që tani më çdo problem që do të ketë Kolonja, apo edhe çdo gëzim, sigurisht tani më do të pasqyrohet në televizionin e Korçës. Kjo na bën që të jemi dhe më në vëmendje të gjithë instancave të larta shtetërore apo dhe le të themi dhe shoqërisë civile kudo në mbar Shqipërinë. Dhe kjo është diçka shumë pozitive edhe për aktivitetet paktën le të themi sociale, kulturore apo dhe shumë aktivitetet të tjera. Kështu që është diçka shumë pozitive dhe do të na shërbej për sensibilizimin e mjaft njerëzve, institucioneve. Prej disa ditësh tashmë, bashkangjitorjetit të radio-televizionit shqiptar, qyteti Ersekës, është bërë i mundur aksisi i televizionit të Korçës, duke bërë të mundur kështu njohjen me veprimtarit e ndryshme që ndodhin në qarkun tonë, por dhe pasqyrimin e veprimtarive artistike, jetën e përditshme të rrethit tonë në qarkun e Korçës. Televizioni Korça me një transmetim prej 14 orësh fton të gjithë qytetarët e Ersekës dhe rrethinave të gjejnë zhvillimet dhe problematikat e gjithë qarkut, por dhe emisione të ndryshme që në fokus kanë aktualitetin, traditat, kulturën dhe historinë e zonës.